Dua ta nis me gjykatën kushtetuese dhe Erion Veliajn. Gjykata kushtetuese ditën e premte ka nisur shqyrtimin e ankesës Veliajt, ende nuk ka dalë një konkluzion, por vendimi i parë ishte rrëzimi i kërkesës së Presidentit të Republikës për mos kompetencën e kësaj gjykate. Pra, Presidenti donte ta trajtonte si një akt administrativ, ndërkohë që gjykata ka vendosur që do ta shqyrtojë në themel ankimimin e zotit Veliaj që kundërshton vendimin e qeverisë për shkarkimin e tij. Një analizë jotja për këtë ngjarje besoj e ke ndjekur, ishte goxha e mediatizuar. Në fakt, ai proces ishte një proces që prodhoi shumë debat juridik. E kam ndjekur nga fillimi në fund të gjithë seancën. Edhe mbrojtjen e palës kërkuese që ishte zoti Veliaj, po dhe palët e interesuara që ishte Presidenti i Republikës, po dhe qeveria nga ana tjetër. Siç e thash, nga ana juridike ishte një vlerë, por nga ana politike sigurisht që ka krijuar një ngërç në raportin mes qytetarëve dhe Bashkisë Tiranë, pasi kemi të bëjmë me kryeqytetin e Shqipërisë, që është edhe bashkia më e madhe që gjeneron më shumë të ardhurë dhe prej kaq shumë muajsh po qeveriset nga një njeri i pazgjedhur. Dhe duke qenë e tillë, mungesa e përgjegjshmërisë mund të jetë më e madhe se ç'mund të ishte nga një person i cili do të ishte në detyrë me votën e qytetarëve. Duke marrë parasysh edhe 12 akuzat që i ka ngritur prokuroria e posaçme kryetarit në detyrë Veliaj, dhe akuza jo të lehta, pra akuza të cilat rëndojnë në korrupsion dhe në pastrim të parave, unë nuk e shoh optimist skenarin që ai të rikthehet përsëri në detyrë dhe të përfundojë këtë 1 vit e gjysmë mandatin, pasi shumë shpejt gjykata e posaçme do ta zgjidh këtë. Pra nëse aty kishim 2 variante apo 2 opsione që gjykata kushtetuese mund të lejojë zgjedhjet në Tiranë ose mund t'i ndalojë ato, ka një variant tjetër i cili nuk është diskutuar shumë në media, që gjykata e posaçme të dënoj për akuzat e ngritura zotin Veliaj dhe nga ai moment përsëri Presidenti i Republikës do të nxjerrë një dekret për të shpallur zgjedhje. Tani momenti se kur do të zhvillohet ky proces apo ky vendim sigurisht ka debat, sepse mund të ndodhë në një moment kur të jetë miratuar dhe buxheti tjetër i bashkisë, të kenë kaluar edhe disa muaj dhe do të jetë thjesht një arxhim parash dhe fondesh nga KQZ-ja për ato zgjedhje dhe asgjë më tepër, sepse nuk do t'i takojë fare mandat kryetarit të ri që do të zgjidhet. Kështu që unë shikoj një debat juridik me vlerë, por pa vlerë politike, sepse e para nuk është se një vendim pozitiv i gjykatës për ta lënë në detyrë zotin Veliaj do të prodhojë një rikthim të zotit Veliaj në detyrë. Ajo është thjesht një vendosje nga ana e tij është një kërkesë për të vendosur në vend nderin e tij në raport me forcën e tij politike, por në raport me qytetarët nuk mendoj se prodhon ndonjë diçka që do t'i shërbejë, domethënë sipas interesit publik. Dhe nga ana tjetër ka nxjerrë në pa disa dobësi të ligjit për vetëqeverisjen vendore, i cili pavarësisht se gjyqtarët nuk e shprehen aty apo përfaqësuesit e institucioneve, radhës ty diçka që një nen që diskutohet tetor dhe përsëri nuk arrihet në një konkluzion, do të thotë që ai nen ka probleme dhe duhet riparë në tërësi ky ligj. Në fakt, skenari që ti parashtrove që nuk është përmendur dhe aq shumë në media, unë e kam menduar në fakt, duket një skenar interesant, pra gjykatën kushtetuese e shpëton në këtë rast vendimi i gjykatës së posaçme, në kuptimin që nëse gjykata tani që të flasim politikisht, nëse gjykata vlerëson më shumë se sa e shpëton. Nëse gjykata kushtetuese jep vendim pro Veliajt, tensionon marrëdhëniet me Ramën. Nëse gjykata kushtetuese jep vendim kundër Veliajt, po themi në sytë e opinionit publik del jo mirë. Pra, përforcon atë perceptimin që është nën kontrollin e Ramës, si perceptim, po them. Kështu që vendimi i gjykatës posaçme për dënimin e Veliajt do ta shpëtonte gjykatën kushtetuese, do t'ia bënte më të thjeshtë, po këtu është çështja se kur e merr gjykata e posaçme vendimin, sa mund të zgjas procesi në gjykatën e posaçme. Në një moment kur akuzat tashmë janë ngritur, kur të pandehurit janë bërë
prezent, mendoj që nuk do të jetë një kohë shumë e gjatë, pasi dhe afati i masës në arrest me burg është drejt përfundimit të tij, dhe mendoj që pa përfunduar ai mandat do të ketë një vendim nga gjykata e posaçme, qoftë për zgjatjen e kësaj mase, apo qoftë edhe për një vendim përfundimtar të formës së prerë, por vendimi i gjykatës kushtetuese për të ruajtur këto dy balanca, unë mendoj do të jetë siç ka qenë të paktën në 4-5 herët e fundit, do të dalin me një vendim i cili është deri diku gjysmak, që thot duhet rregulluar ligji në 1, 2, 3 pika. Presidenti nuk e ka keq, por ka qenë gabim procedure, pra unë nuk pres një vendim. Me sa dëgjova nga artikulimi i gjyqtarëve të kushtetuesës, të cilët më shumë bënin pyetje këshilltarit të presidentit se sa donin të dinin më shumë mbi çështjen, sepse me sa kuptova aty pati dhe një leksion ku këshilltari i presidentit ju bëri vetë gjyqtarëve se si ata kishin kapërcyer kompetencën e tyre duke marrë në shqyrtim një akt administrativ ku ai pretendonte se vetëm në 2 raste kushtetuesja mund të shqyrtonte një akt administrativ dhe jo në raste të tilla, pasi kjo do të hapte lojën për shumë akte të tjera. Dhe duke qenë të tillë, ata sigurisht do të dalin jo vetëm me një vendim që i jep të drejtë ose jo zotit Velia, por me një vendim për të interpretuar normën juridike dhe për të përmirësuar praktikat e së ardhmes. Rigels, për ta përmbyllur çështjen e Veliajt, unë doja të pyesja nëse në fjalimin e Veliajt në gjykatën kushtetuese ti pe dhe element të një përplasje politike të fshehur, latente, po themi, midis tij dhe kryeministrit Rama, sado që e mveshur me simbolika dhe me metafora, Unë pash një proces brenda, domethënë brenda artikulimit të zotit Veliaj, por edhe një të vërtet madhe që Partia Socialiste i takon vetëm një njeriu, dhe kushdo që ngrihet krah atij njeriu, të mund ta analizojmë edhe te rasti i zonjës Balluku. Po se do vim aty, po. Kushdo që ngrihet krah këtij njeriu, në momentin që goditet qoftë nga drejtësia apo nga faktorë të tjerë, ai njeriu humbet mbështetjen politike të Partisë Socialiste. Dhe pak a shumë këtë kuptova nga Veliaj, mërzitjen që ai kishte me njerëzit të cilët kishte ndarë pushtetin dhe kishte ndarë bashkinë. Dhe ju tha që ju më shkarkuat edhe pa më pyetur, edhe pa më thirrur në seancë, domethënë. Ndërkohë që ata mund të ishin bashkëpunëtorë të tij më të ngushtë, dhe unë mendoj që e ka më shumë me ata se sa me zotin Rama. Pra ai tashmë është i njohur se si funksionon Partia Socialiste, por ai ishte i bindur që kishte krijuar një pol, një krah, i cili nuk do ta linte kaq shpejt dhe kaq kollaj. Dhe kjo u pa që në momentin kur ai u mor, është i vetmi që u bën protesta, pra për 2 persona janë bërë protestat e spakur, për zotin Velia dhe për zotin Berisha. Kështu që ai pretendonte që kishte një lloj poli të fortë brenda partisë, por që aty u shpreh dhe ndoshta dëshpërimisht u shpreh se si ai e kishte humbur edhe këtë lloj pushteti apo këtë lloj mbështetje që mund të kishte pasur. Mirë, duhet kalojmë pak tek zonja Balluku tani. Zonja Balluku është tashmë zyrtarisht sipas njoftimit të SPAK-ut e pandehur dhe nën akuzë për që të jem i saktun, për shkelje të barazisë në tendera. Lidhje me tunelin e Llogaras, me tenderin për mirëmbajtjen e diçka të tillë tunelit për ndërtimin e tunelit të Llogaras, që të jemi sakt. Pyetja ime është fati, cili do të jetë fati, si parashikohet të jetë nga precedentet që kemi, fati i zonjës Balluku dhe fati i qeverisë Rama. Në qoftë se do të flisnim ne të dy, do të ishim duke folur nga Gjermania ose nga në një vend tjetër i Bashkimit Evropian, ku ne pretendojmë të shkojmë. Tani biseda jon do të ishte ose do të ishte përqendruar tek protestat qytetare që do të kishin lindur sepse mundet, pra një organ i besueshëm si Prokuroria e Posaçme ju thotë që është abuzuar me paratë e tyre, ose do të kishim një dorëshje masive të qeverisë për shkak dhe të drejtorive në varësi, për shkak të një afere kaq të madhe, që bëhet fjalë deri në 40 milion euro.
Por fatkeqësisht ne jetojmë në një vend ku shpeshherë aferat, akuzat, hetimet nuk përbëjnë ndonjë. Po. Që të jemi të saktë, SPAK-u, të paktën atë njoftimin që e kemi parë të gjithë, ka folur për disa procedura të tenderit, jo për të gjithë tenderin, se ka dallim të madh, domethënë, se kjo implikon edhe ndoshta të gjithë qeverinë, nëse do ishte i gjithë tenderi. Po, por normalisht ne jemi mësuar që edhe kur zyrtarët e lartë kanë qenë nën hetim, ju është bërë një proces publik, pra janë diskutuar, janë hapur dosjet, janë kritikuar, ka pasur luftë brenda partive. Ne kemi një rast tjetër, pra zonja Balluku është e pandehur, pra ndryshon rasti kur është nën hetim, që edhe mund të mos ketë lidhje me çështjen, dhe ndryshe është kur e pandehur. Pra SPAK-u, prokurori i posaçme, ka mbaruar punë me përfshirjen e saj në këtë aferë. I takon gjykatës posaçme tani të vendos në qoftë se ajo do shpallet fajtore apo e pafajshme, por një organ i besueshëm dhe nga eksperjenca e të paktën 3 viteve të fundit të këtij organi nuk është se ka gabuar shumë në këto raste. Pra ka qenë shumë i bindur në prova dhe ka pasur mjetet e nevojshme për t'i krijuar këto prova. Pra ne dim që SPAK-u ka metoda speciale të hetimit, pra nuk është si prokuroria e zakonshme, pra mund të ndikojë në biseda telefonike, në mesazhe, në bashkëpunëtor të jashtë vendit. Ne dim që është e përfshirë një kompani turke dhe mund të ketë bashkëpunuar dhe me shërbimin turk ose me prokurorin turke. Pra ne dim që ky lloj organi është sui generis, pra nuk kemi të bëjmë me një prokurori të zakonshme, dhe duke qenë të tillë, ne sigurisht kemi një lloj besueshmërie se ky hetim ose kjo akuzë është deri diku e provuar në prova dhe në fakte, pra nuk mund të ngrihet si e tillë. Dhe fatkeqësisht media shqiptare, po them mediat kryesore të vendit, e kanë anashkaluar këtë fakt, e kanë tejkaluar. Gazetarët kryesorë të vendit, moderatorët kryesorë të vendit, nuk është se, pra sa ndodh diçka, ata janë aty të parë për të dhënë lajmin, për të bërë emisione, për të bërë show. Në këtë rast, fatkeqësisht nuk i kemi parë përveç 2-3 mediave të cilat e kanë transmetuar si lajm apo e kanë ndjekur zonjën Balluku duke hyrë në prokurorinë e posaçme. Kjo tregon se sa është potenciali dhe forca e saj në raport me pushtetin që ka, por edhe me se si është e kombinuar si thua pushtetet, se si janë kombinuar pushtetet në Shqipëri. Madje edhe nga ana e opozitës nuk kemi parë një reagim të fortë. Opozita ka qenë përjashto zotin Bardhi, i cili pretendon që është edhe denoncuesi i kësaj afere. Pjesa tjetër, domethënë, ka qenë në një hije të plot, nuk ka pasur ndonjë indicje të madhe për të ngritur qytetarët apo popullin opozitar për këtë aferë. E ardhmja i qeverisë, sa e ndikon kjo aferë dhe ky hetim qeverinë? Tani nga eksperienca mendoj që nuk e ndikon fare. Balluku do të jetë, ndoshta mund të jetë velia i radhës, sepse këta janë individ të cilët nuk është se kanë krijuar një lloj pushteti në Partinë Socialiste, pra këta janë individ të katapultuar në Partinë Socialiste, ku përgjatë kohës që kanë qenë aty nuk kanë arritur dot që të krijojnë individualitetin e tyre, sepse Rama nuk i ka lënë ta krijojnë këtë askush, përveç përjashto disa antar të vjetër si zoti Braçe e tjerë që kanë krijuar një lloj të afilacioni me elektoratin e majt. Këta janë individ të cilët kanë akumuluar pushtet politik, ekonomik në përgjatë qeverisjes, sepse nuk kanë qenë fare, për shembull, zonja Balluku në opozit nuk është njohur, kur ka qenë Partia Socialiste në opozit, pra nuk e ka njohur elektoratin e majt, po ajo është e tillë e fuqishme sepse ka pushtet politik dhe ekonomik, të cilin e ndan me disa bashkëpunëtor, me disa deputet të qarkut të vet dhe kaq dhe është i kufizuar si thua fuqia e saj. Në momentin që ajo goditet, nuk goditet pushteti Partisë Socialiste dhe Edi Ramës në kuptimin e asaj që thoni ju çfarë do ndodh me qeverinë apo me mandatin. Nuk ka për të ndodhur gjë, nga eksperienca flas gjithmonë, por ka për të ndodhur ndoshta një zvendësim gradual i saj me një dorëheqje, me një tërheqje dhe pastaj duke lënë atë të vazhdojë përballjen e saj me drejtësi. Mirë, dua të shkojmë në një çështje tjetër, në fakt
nëse do bëjmë dhe një reflektim tashmë në historinë e politikës shqiptare, Rigel, sepse ish kryeministri i Shqipërisë Fatos Nano ka ndruar jetë, pati shumë debat në rrjetet dhe në media, por ndoshta në rrjet më shumë, sa i takon trashëgimisë së tij politike, duke përmendur figurat më të rëndësishme politike të Shqipërisë sot, Sali Berishën, Edi Ramën, Ilir Metën, pse jo, por dhe ata më të rinjt. Në këndvështrimin tënd, çfarë analize do t'i bëje Fatos Nanos dhe këto debate sa të qëndësishme janë? Pati dhe po themi një vënie theksi tek hipokrizia e këtyre homazheve për Fatos Nanon. Pra nga njëra anë promovojmë një lider liberal si Fatos Nano, nga ana tjetër sot situata ndër të dyja partitë e mëdha paraqitet shumë ndryshe nga trashëgimia politike e Fatos Nanos. Edhe unë mendoj që kryefjala e këtij omazhi ishte hipokrizia, qoftë nga ana e përfaqësuesve të mazhorancës, qoftë të opozitës, pra nuk ngeli socialist pa vlerësuar faktin që Fatos Nano ishte nga ata politikanë që jep të dorëheqjen apo që të riqej, dhe bashkëtoi në një parti me një kryetar që ka 15 vjet që nuk mendon që të riqet apo të doriqet apo të krijoj hapësira për zgjedhje normale, pasi Partia Socialiste tani nuk bën më zgjedhje për kryetar, apo Partia Demokratike e cila bën zgjedhje fiktive dhe dihet para se kush do fitoj përpara se të bëhen këto zgjedhje. Kështu që hipokrizia ishte prezente, jo vetëm në këtë aspekt, por dhe në aspektin e vlerësimit të figurës të zotit Nano, shumë kritik të tij, po shumë kundërshtar të tij, po shumë njerëz të cilët e kanë akuzuar atë për afera, për korrupsion, për një qeverisje ndër më të korruptuarat në Ballkan, ndërkohë që ai qeveriste vendin për informalitet dhe për shumë çështje që kishin të bënin me personin e tij dhe integritetin individual të tij, ata persona tashmë vlerësonin figurën e tij, vlerësonin kontributin e tij, etj. Nuk e di, ndoshta e tillë është politika në vendin tonë, ndoshta e tillë është politika në përgjithësi, ne si qytetar ushqemi me atë që na japin, dhe prandaj them që dhe një lloj hipokrizie u evidentua nga gjithë klasa politike, e cila kur Nano ishte në pushtet ishte armike, dhe kur Nano nuk ekzistonte më, ishte vlerësuese e figurës së tij. Brenda Partisë Socialiste ishte hipokrizia tjetër e personit dhe liderit që ata donin që të riqet etj, por ndërkohë pranojnë të gjithë të udhiqen nga një lider i cili nuk bën zgjedhje. Kështu që kështu do ta komentoja figurën e tij, pastaj si individ unë kam qenë shumë i ri në kohën që Nano ka qeverisur, nuk është se mbaj mend për ndonjë të jetë spikatur për ndonjë vlerë në qeverisje, unë mbaj mend 2004 në vendi ishte në recesion ekonomik, ishte në korrupsion të lartë, krimi ishte nivele të larta, emigracioni ishte nivele të larta për shkak të keq qeverisjes, kështu që nuk është se më kujtohet për ndonjë vlerë në këtë aspekt. Unë më shumë do doja të pyesja edhe nëse problematikat e qeverisjes së sotme, dhe nuk e kam fjalën vetëm për qeverisjen e Partisë Socialiste, por duke e marrë mbas Fatos Nanos, pra qeverisjen e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, janë me problematikat, po e theksoj, janë vijimësi, po themi, e atyre të Fatos Nanos, janë fuqizim dhe zmadhimi atyre problematikave. Në fakt, se ka një historike dhe problematika, nuk fillon sot me Edi Ramën, ose me Sali Berishën, ose me Ilir Metën. Në fakt me Ilir Metën fillon. Do me thënë, pas qeverisjes të Nanos, sigurisht që pati një formalizim të ekonomisë, pati një lloj, pra qeverisja 2005-2009 unë do ta vlerësoja si qeverisjen më të mirë të së djastës, ku pati formalizim të ekonomisë, pati një lloj rregullim ligjor të shtetit, por nga ana tjetër me bashkimin në 2009 me LSI-n, yri në treg, si thua, klientelizmi politik, ku ministrit u shitën, ku vota u shit, ku gjithçka doli në shitje dhe u kthyen përsëri në atë batakun e viteve të mëparshme, qoftë krijuar nga qeveria e demokratëve apo qoftë socialistëve,
ku korrupsioni arriti deri aty sa prodhoi protesta të mëdha të fuqishme, edhe pas qeverisë me Ilir Metën, Rama erdhi me një premtim për një qeveri ndryshe dhe përsëri Rama e mbarti në koalicionin e tij qoftë LSI-n si parti, po qoftë edhe mentalitetin e pazarit në politikë, e cila na shoqëron edhe ditët e sotme, ku kemi parë vetëm muajt e fundit se si individ të cilët aderonin tek opozita kanë morën poste publike tek mazhoranca, pasi e panë që opozita nuk fitoi. Qeveria Rama, e cila erdhi në pushtet në vitin 2013 me premtime ndryshe nga qeveria Meta Berisha, edhe ajo qeverisi me klientelizëm politik, mbarti LSI-n brenda, po dhe problemin brenda, dhe sot kemi një qeveri e cila i reflekton gjitha, siç thatë ju, ato probleme të qeverisjeve të shkuara, por krijoi dhe një opozitë e cila është e orientuar tek klientelizmi dhe jo tek idealet politike. Pasi kemi individ që vetëm muajin e fundit ishin në poste shumë të larta politike në opozitë dhe e lanë opozitën dhe qytetarët të cilët i kishin besuar për një post administrativ, drejtor spitali, zëvendësministre të tjerë, cila përkthehet vetëm në një rrogë. Pra e shitën idealin, postin, opozitën, opozitarizmin, dhe atë që ju kishin krijuar individëve për një rrogë, domethënë për një post drejtues. Mirë, dua të flasim edhe për diçka tjetër të fundit, jo më pak të rëndësishme, meqense folëm për opozitën dhe mazhorancën, duke u nisur nga kjo e fundit, përveç këtyre drejtorëve të vegjël që vinë nga Partia Demokratike, apo bëhet gati një pakt midis mazhorancës dhe opozitës për ndryshime kushtetuese, jo më për formimin e komisioneve për reformën territoriale dhe atë zgjedhore, që janë formuar tashmë, por për ndryshimet kushtetuese, ndryshimin e strukturës dhe arkitekturës politike të vendit, ndryshimin e kuvendit dhe ndoshta të formës së qeverisjes, ndoshta, nuk e di. Mendoj që fakti që opozita pranoi kaq shpejt krijimin e komisioneve të reformës zgjedhore dhe territoriale, pas një retorike e cila nuk do njifte zgjedhjet fars, ishte një opozitë që kishte një gjuhë tjetër komunikimi për sa i përket zgjedhjeve, arriti krijuan komisionet dhe tashmë kanë hedhur teza për të shtuar Senatin si një pjesë të arkitekturës të parlamentit të ardhshëm. Nga ana tjetër, mazhoranca ka hedhur tezën e shkurtimit apo reduktimit të numrit të deputetëve, dhe unë mendoj që kjo ka një arsye të cilën e kanë artikuluar deri diku partitë e reja, për të mbajtur përsëri të dyja, si thua, shprenat dhe çelësin e pushtetit në Shqipëri. Jo më kot opozita ka krijuar 3-4 grupe parlamentare për ta marrë gjithë kohën parlamentare vet me deputetët e saj. Pra ne kemi deputet të PD-s që janë deputet ballit, për shembull. Zoti Balliu është deputeti i ballit, vetëm për të krijuar këtë lloj komisionesh parlamentare, të cilat uzurpojnë, si thua, ndajnë mes mazhorancës dhe opozitës gjithë kohën parlamentare, në mënyrë që partitë e reja, megjithëse morin numër të konsiderueshëm votash, të mos kenë hapësira dhe mundësi për të rritur, thua, elektoratin e tyre. Kështu që do shkojmë prapë aty ku kemi qenë, reforma do bëhet në lokal ose në një restorant të mirë, pra nuk do i nështrohet një debati publik, një konsultimi, apo pse jo ndryshimi kushtetues do t'i nështrohet një referendumi, sepse ndryshimet e fundit janë bërë me një referendum, pra kushtetuta e 98-s është nështruar një referendumi, ose ndoshta janë teza për konsum publik që ne dhe të tjerë që konsumojnë mbrëmjet e diskutimit të flasin mbi këto tema dhe të harrojmë temat kryesore për të cilat duhet flitet: korrupsioni qeverisës, ajo që Odir ose Beodir ka thënë në raportin e saj dhe ka nënvizuar me të zeza, partia përdori pushtetin, administratën për të krijuar favore politike në zgjedhje.
Kështu që çfarë do ti më të thot Odiri? Odiri të ka thënë, u përdor administrata, ti si opozit, mirë mazhorancës i vjen mirë. Po që duhet të senati kur ty Odiri të thotë, ore, ky nuk ka parti, ky ka shtet që e përdor në fushat. Pra, a mundet të investojmë këtu dhe t'i bëjmë një blokadë mazhorancës për këtu? Atëherë këtu më lindin dy pyetje, ose opozita pret që të marrë pushtetin që të cilët një lloj si mazhoranca, ose janë ndarë pushtetet dhe janë ndarë, pasi kemi në lojë edhe avokatën e popullit, disa komisionerë që janë duke u zgjedhur, kemi komisionerët e KQZ-s, pra gjatë gjithë kohës ta vazhdojnë ndajnë pushtete nëpërmjet këtyre marrëveshjeve, mendoj.